Shurtimi i provave filmike të ngjarjes së 21 prillit 2021 në Elbasan, ku mbeti i vrarë Pierin Xhuvani, ka bërë që për herë të parë të paraqitet në seancën e ngarkuar ndaj tij dyshuari kryesor, Arber Paplekaj. Shurtimi i pamjeve ka shkaktuar debate dhe konfuzion mes avokatëve dhe organit akuzës. Sipas disa prej avokatëve, pamjet e marra nga vendi i ngjarjes janë konfuze dhe jo plotësisht të qarta për të bërë të mundur një gjykim të plotë të vendit të ngjarjes, por duket se këto pamje kanë qënë shumë të qarta për palën e dëmtuar. Në një deklarat të saj shpërndar për media, avokatja e familjes Xhuvani, Rezarta Tajraj, pas kësaj seance u shpre. Si avokate deklaroj se ato video janë prova ekselente që gozhdojnë me përgjegjësi të rënda vrasësin Arber Paplekaj, por edhe të gjithë policët dhe komandantët e tyre. Ajo vrasje nuk do t'ishte kryer dhe askush nuk do t'ishte plagosur nëse policia do t'kishte identifikuar dhe çarmatosur cilin do që ishte në atë vend. Vrasësit policia i lejoj kohën për të vrarë dhe arratisur i armatosur, duke vënë në kushte madje për të vazhduar për të vrarë, pra për të përmbushur një tragedi. Videot që pam në gjykat konfirmuan se sa i madhi ishte vullneti që ka patur vrasësi për të vrarë. Pas goditjes së parë të pistoletës ka qelluar akoma më shumë me vendosmëri precize për të vrarë atë njeri të parë armatosur.